shkak të ngjarjeve të vitit 1989, njeri i Malishevës gati tërë natën rrinte në odë duke i dëgjuar lajme. Kishte kaluar një kohë e gjatë që shkonte shumë vonë në dhomën e fjetjes. Një natë, duke dëgjuar lajmet, e ndije në Lishukrin të këpër fletë kundër shtimit të popullsisë shqiptare, duke thënë se shqiptarët nuk duhet të bëjnë shumë fëmijë. Ky, rej natit, e fik televizorin dhe atë natë shkon të gruaja më herët. Kur e shë gruaja se herë dhe më herët, që ditet e po e pyet burin. Qka u bason të që erë dhe ka qërët? Po i kalzon burri që është i natos për fjalëve të Ali Shukris, e po i thotë, se për i natë të ti do të bëjmë edhe një fëmi. Gruas i erdi mirë dhe prej atër, sa erë që shkon të burri në dhomë, gruaja e pyeste, a mos po le dhe son të Ali Shukria?